Mirë, si mund të mbrohemi nga gjendet e djajt dhe si të kërkohet strim të kalon nga keqja e tyre? Mbrojtja më e mirë është besimi i drejtë në Allahun te barekotala. Mbështetja në Allahun xhala xhelaluhu. Largimi nga mëkatet, nga se mëkatet janë, do të thonë, ajo pyka që hap rrugën dhe çon muret për mesyrën e dëbërtu, fatkeqësisht, çytja vezvesa e shejtanit në zemrat tona. Prandaj duhet që të fortifikohemi me adhurim në Allahun xhallahu. Dhe Allahut besim në Allahun të fortë dhe të mbrohemi të ruhemi sot nga mëkatet. Eventualisht me rënë mëkat nga bim të pendohemi shpejt tek Allahu xhallahu për ta sanuar atë çarje para se me kaq përdor shejtani dhe me dëbërtu në zemrën tonë. Pastaj përmendja Allahut te barekotala është mbrojtja efikase nga shejtani dhe nga gjinet dhe nga shejtani nga çdo qoftë. Veçanërisht ato përmendje specifike që kanë të bëjnë me për shembull sabahun, me akshamin, ku ka dhikri sabahut, dhikri i akshamit, për shembull, pastaj dhikri i namazeve, shumë rëndësi, dhikri i namazeve shumë rëndësi. Pastaj për shembull, me thon bismillah kur hyn në shtëpi, me thon bismillah kur del nga shtëpia, me thon bismillah kur i hiq teshat, me thon bismillah kur i vesh teshat, me thon bismillah kur të ham bukë, përmendje Allah te barekuta. Lezimi i Kur'anit, dëgjimi i Kur'anit në shtëpi është mbrojtje me lejen Allahut më dhurat. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, në atë shtëpi që lexohet sure Bekare, nuk kanë qasen të shejtanit, alhamdulillah. Sure Bekare është dëbuese e shejtanit, është rënuese e të gjitha intrigave, kurthave të magjistarëve dhe të keqbërësve që synojnë të i drejtojnë kashkineve. Na mbron Allah me surën Bekare. Pra duhet me lexuar surën Bekare, duhet me lexuar Kur'anin, me lexuar Kur'anin në shtëpi, mund të dëgjoj Kur'anin. Përmendje Allahut, namazin më falë në shpe. Gjitha këtu e mbrojtje nga këto probleme.